Sigurisht një prag zgjedhor që ka djegur vullnetin e mira qytetarëve shqiptarë ndër vite, por në këto momente le ta hapim shampanjen me avokatin që duhet të jetë duke festuar këtë fitore të vogël ndoshta ose të madhe dhe një ndryshim rrëzor në strukturën tonë elektorale, zotin Gentjan Sejrani. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotë Sejrani, në edhe urime e suksese sigurisht në të ardhme, por ishte një fitore juaj e radhës, e cila në fakt është një fitore shumë e rëndësishme për të gjithë ata që do duan në të ardhmen të kandidojnë personalisht, jo pjesë e një partie, pra pragu elektoral u shpall antikushtetues ditën e djeshme. Mund na thoni diçka më shumë në lidhje me seancën e djeshme, por edhe me gjithë këtë sipërmarrje ligjore tuajën sigurisht në bashkëpunim me zotin Debreshi? Fillimisht ne u dakordsuam me Eltonin që kjo nuk do të ishte një seancë gjyqësore që do të jepte efekte pozitive drejt për drejt tek ai si individ. Ne u dakordsuam që kjo do të ishte një proces gjyqësor që do të sjellë një zhvillim pozitiv për demokracinë shqiptare, për të gjithë ata qytetarë shqiptar që sot, ashtu siç dëgjova edhe më parë nga të ftuarit e tjerë, kanë probleme me këtë përfaqësi politike 30 vjeçare. Ndaj, ne menduam që kjo do të ishte një hap pozitiv për të gjithë ata qytetarë të cilët do duan në të ardhmen të organizohen në mënyrë të pavarur nga partitë politike dhe të shkojnë dhe të përfaqësojnë ata interesat atyre qytetarëve të cilët ata i besojnë edhe të shprehin dëshirat edhe çfarë ata probleme që ata qytetarë kanë në lidhje me politikën. Ndaj, ky vendim është një zhvillim pozitiv jo për Elton Debreshin, ky është një zhvillim pozitiv për gjithë qytetarët shqiptar të cilët janë të mërzitur me këtë përfaqësi politike 30 vjeçare. E kuptoj, le ta bëjmë një përkthim të shkurtër edhe teknik për ata që po na ndiqin në këto momente. Heqja e pragut për 1% në rastin edhe në shumatorën e votave që ka marrë zoti Debreshi apo edhe partitë tjera që kanë qenë jashtë koalicioneve elektorale. A do të na ofronte sot një panoramë tjetër politike dhe a është ky një moment ndryshimi për komunitetet lokale për të pasur një kanal të drejtë për drejtë në për parlament? Pa dyshim, por unë besoj se duke pasur këtë lloj kodi elektoral ka ndryshuar para se ndodhësh zhvillimi të zhvilloheshin zgjedhjet të 2021-shit, të periudhës 2021, ka ndikuar tek vullneti, potencialisht tek vullneti i qytetarëve, që do thotë nëse unë do kisha dëshirë, do isha votues i qarkut tibër, do kisha dëshirë të votoja Elton Debreshin, unë do të dyshoja që ta votoja Elton Debreshin, sepse do thoja që vota ime do të shkojë jo ashtu siç duhet, nuk do të kishte vlerë pasi përcaktimi i pragut 1% në nivel kombëtar është një shifër e paarritshme dot në nivel qarku. Që do thotë, nëse ne në termin subjekt zgjedhor përfshijmë partitë politike, koalicionet dhe kandidatet e pavarur, partitë politike dhe koalicionet kanë të drejtë të kandidojnë në gjithë zonën, në të 12 zonat elektorale, ndërkohë që kandidati i pavarur kandidon vetëm në një zonë elektorale. Dhe ndërkohë që nuk ka struktura të mirëfillta, që do të thotë, partitë politike kanë struktura aktive formalisht gjatë gjithë kohës, ndërsa kandidati i pavarur ka një strukturë që e krijohet ad hoc vetëm në momentin e zgjedhjeve, pra 2 muaj para zgjedhjeve. Ndërkohë që partitë politike marrin buxhet, financohen nga buxheti i shtetit, ndërkohë kandidati i pavarur nuk mund financohen nga buxheti i shtetit. Në këtë lloj kuptimi këto janë në nisje të pabarabartë. Ndërkohë që partitë politike i kemi strukturat të mirëfillta, i kemi me mbështetje financiare, kandidatë e pavarur i kemi pa mbështetje, pa strukturat të mirëfillta dhe pa mbështetje buxhetore. Në këtë kuptim nuk mundet që të jenë në të njëjtën përfundim, në të njëjtën rezultat të dy. Pasi të dy këto, edhe subjektet politike, partitë politike, edhe kandidatë e pavarur duhet që të arrinin pragun 1% në nivel kombëtar, që referuar rezultateve të zgjedhjeve të fundit janë 1.500.000 njerëz që kanë votuar që e përkthyer në 1%, do të thotë 15.000 vota. Pra Elton Debreshi për të shpallur kandidat apo për të përfituar një vend në parlamentin shqiptar duhet të merrte 15.000 vota. Ndërkohë që me kodin apo siç ishte kodi më parë në 2017-s, ai duhet të mblidhte dhe të krijonte një prag elektoral në nivel qarku, që ishte 3%. Ajo që ne arritëm me këtë vendim, do të thotë që në vazhdim do të kemi ndryshimet e kodit zgjedhor, por do të kemi një
një prag elektoral më të mundshëm nga kandidatët e pavarur. Ndalemi pak këtu. Në fakt ju bët një shpjegim shtërues të gjithë kësaj situate dhe ky ishte një nga absurditetet e kodit të fundit zgjedhor që ishte pasojë e pazareve politike të partive kryesore për të mbajtur kryesisht jashtë elementët të cilët realisht do të sillin ndryshimin në parlament. Po ndërkohë çfarë duhet bërë më pas, zoti Sejrani? Si mendoni se do të vazhdojë? Cili do të jetë sipas jush, sigurisht nuk ju takon juve ta përcaktoni, po cili mund të jetë sipas jush, le të themi, tavani ose përqindja e duhur për pjesëmarrjen për përfshirjen e individëve privat në politikë? Mendoj se ekspertët duhet ta analizojnë mirë edhe duhet të japin një përqindje që tjetë e arritur, pra një përqindje që do tjetë brenda logikës që qytetarët të cilët nuk duan të përfshihen në përmjet partive politike, duan të kandidojnë dhe kanë një mbështetje të mirë nga qytetarët të kenë akses, të kenë mundësi, të kenë të drejta të njëjta, ashtu si që janë kandidatë e partive politike, për të bërë pjesë e parlamentit shqiptar. Ndërkohë që kjo nuk ka qenë shqetësim vetëm i unë, ka qenë shqetësim edhe i Komisionit të Venecas, të cilët e ka dhënë tek komendet e saj kur në momentin që po bëheshin ndryshimet kushtetuese dhe ndryshimet e kodit zgjedhor. Ka qenë një nga rekomandimet e OSB-u Dirit, raportit OSB-u Dirit, që kodi zgjedhor i trajtonte në mënyrë të pabarabartë kandidatët e pavarur. Ndaj unë mendoj se që pas këtij vendimi ne do kemi një ndryshim të kodit zgjedhor, do aty prap sërish do jetë nevojshme qytetarët të cilët nuk ndajnë të njëjtën bindje politike me partitë politike, por edhe duan që të marrin nisma individuale si të pavarur, të japin kontributin e tyre, të vinë me rezultate dhe me sugjerime konkrete në lidhje me pragun kombëtar për kandidatët e pavarur. Dhe nisur dhe nga vetë kodi zgjedhor, nëse ne themi që pragu kombëtar për partitë politike ka qenë në 1%, shohim që për votën preferenciale, maksimumi i votave që një individ mund të përfitonte për të bërë pjesë e listës fituese ishte 10.000 vota. Pra, një lloj kalkulimi nga parlamenti, nga ligjvendësi, por edhe nga partitë është bërë, pra, një numër mesatarisht e votave për të bërë pjesë e parlamentit shqiptar mund të jetë 10.000. Dhe këtu pastaj duhet përkthy kjo në nivel përqindje se sa mund të jetë pragu elektoral. Pra e kemi paraprakisht një rezultat apo një zë nga ekspertët që e kanë thënë që numri i votave mund të jetë 10.000 dhe jo më shumë. Kjo po të përkthehet në pragu elektoral mund të jetë 0.7%, 0.8%. E kuptoj. Megjithatë, zoti Sejrani, ka pasur disa ndryshime, në fakt, pas një gjithë pranimi, le themi, përfshi këtu dhe fituesit, që zgjedhjet e 25 prillit ishin, le themi, jo shumë serioze dhe jo shumë përfaqësuese për vullnetin e shqiptarve. Ndërkohë, ky vendim i dieshëm, a i hap rrugën në një panorame krejt tjetër, bashkë me vendimet më përparshme, zgjedhjeve lokale të vitit tjetër? A do të kemi një moment ku ndoshta do të kemi bashki që do të drejtohen tani më nga njerëz të pavarur që përfaqësojnë le të themi më shumë zërin e komuniteteve respektive dhe partitë do duhet të përshtaten në një panoramë të re politike? Në fakt qëllimi im kryesor ky ka qenë. Qëllimi im kryesor është që okay, ja kemi protesta, ditën e sotme kemi një protestë organizuar në Tiranë. Po përfaqësuesit asaj proteste nuk mund të kthehen përfaqësues politik. Pra e shkosa nuk kanë struktura dhe nuk kanë mjetet e mundura që të kthehen në përfaqësues politik. Ky vendim është një nga mënyrat e mirë që atyre protestuesve që nxojnë mbështetje nga popullata, të kthehen në përfaqësues politik nëpërmjet një kodi elektoral që ja mundson atyre realisht, jep atyre një mundësi reale dhe jo thjesht formale në shkresa. Pra qëllimi kryesor i yni ky është mundësia e qytetarëve të cilët nuk e ndjejnë veten pjesë partive politike për të bërë pjesë e përfaqësimit e pushtetit ligjvënës, po edhe e drejtuesve të në pushtet vendor për të sjellur modelin ndryshe të politikanit shqiptar.
Sigurisht që kjo ky rezultat është vetëm fillimi i shmontimit të një kodi zgjedhor, i thashë në fillim që ishte rezultat i dy partive, i pazareve të dy partive politike, të cilat nuk lejojnë element të tjerë të sjellin ndryshimin, por duan statu quo e këtyre 30 viteve. Ne ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj, urojmë suksese në përpjekjet e tjera të ardhshme.